Erdhe Jo, këtu unë ke si për familjen ty. Shaj gjithë familja këtu. Jo, jo, unë si kam shaj shkujt familjen. Vetë personin Jo, fjalë jo, ka jo, bërë. harroje. Jo, jo. Vetë personin Jo, fjalë jo, ka- vetëm ka familjen s'prekim kënë. Harroje. Familjen vetë ka Vetëm pas që e ka prek. Askujt që shaj familjen, aski. E ke shajt personalisht. Jo, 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 asi gjë. Vetë Jo, ai jo. i kërku falje, ai Jo, i jo. kërku falje. Jo, jo. Ai ki kërku Jo, jo, falje. jo, jo, jo. I ki Asu kërku për mas- falje. Jo, jo, s'kam punë I me ki kërku familjen. falje, bro. Familja saj, familjen e rume. Jo, Familja saj, familjen e rume, si jo. E ma njefti. Një sekonda, po jo, s'bën pjesë e ke familja vet ajo? E? Ajo, bën pjesë ke familja vet. O person, o vllania për ne, o Debil, eri. në që të formë. Ti të Për bu çaj katër. teti? Vllania për ne. Ty motër, Ik, s'u mor, qanë debil. shtëpi, për çaj Ik, e budall. Vllania për Si ne. duket aktivisht Për çaj Si e do për e fjalë ti? Ore, për çaj e Futën pra? dush, ti futën pishinë. Vllania për ne. Vlla është pjesë e Ke familjes. familja, s'ke familje ti. Ti ke familje. Pesi orë. Ti a ke familje. E ka përmend dy, e ka Ti a ke përmend dy. familje. Po, ka përmend dy. A ke familje? Ka përmend dy. Nxjerr jashtë E ka zvar, përmend kë. zvar ju nxjerr jashtë. Kujdes se do të Okej? kujdes. Kush e thot? Zvar kam për t'ju nxjerr jashtë. S'ka shanse. Kujdes. Mos me familjes. Turp t'ju vi faqe zez, njerëz. Ti ashtu si i çaj Jo, bën. jo, jo, jo. Ashtu çaj bën. Çka ka bë kjo? Nuk të bën. Po ke këngën e familjes. Ja, o, Ashtu çaj bën. Je shumë, je shumë thellë. Je shumë i thellë. Çaj bën. Ti ke thonë. Po tash tash mas 4 ditë. Tash mas 4 çaj bën. Zvana si gjë. Çaj bën. Ai intereziti. Ty të kanë goja para Jo, goja. Po jeni të marra po si bën. Si bën ajo? Shpjegoje ti krahasimin për çaj the. Se vendos ma. Shpjegoje ti për çaj the. Çfarë në kuptimi kishe? Mali ka gabim që Shpjegoje ti çfarë në kuptimi. E mendimin për një situatë.